Jo të na në gjybja kur gjenë të na thot të prek shafë të mirë. Se po dhem, nal veç pak. A nuk e ti marak, mos u merë ti me fjale. Pupa nuk ta fal. Ha. Ma vjen mirë që po kërcen në ata. Pup, a e ma men kur je bosonet? A, kuku. Shërmeq, jena edhe sot në Prishtinë me një këngëtar të stradës shqiptare tiranase. Përshëndetje. Jo tiranase, Ha? i Shqipnis. Po Shqipëria në Tiranë, Tirana në Shqipëni, apo? Okej. Pup, të nguca, se e dita që kime reagu, por ndryshe pupën e njofin njerëzit në Kosovë, e njofin pupën që u kante It's My Homie, edhe e din që pupa është një showman, edhe ashtu e kje dhe rrjetet sociale pupa show. Pupa, me qka shtu mirë pupa në kone fundit? Me muzikë, me aktrim, por mos të harrojmë edhe me tema sociale, tema psikosociale. Me aktrim? Po. Qëkar do të thot aktrim për ty? Aktrim do të thotë komedi. Qëka është arti? Arti është i pavdekshëm. Arti është e bukra që krijohet dhe shprehet përmes dorës lirë dhe vargjeve. Pas mendjes. Ja. Edhe dorës edhe mendjes. Që ta me mendje, se pa për normal se mos me pas mendjen të shkon shkollë. Se pas patë. Pup, sot e ke qitë një këngë që pëngohet gjithandej troje shqiptare të preksha për të mirë. Ka një ideja me po një këngë të preksha për të mirë. Është një thënje shkodrançe, kur takohen njerëzit me njëri tjetrin, dronoshta mund të kenë edhe bezdi edhe i thënë të preksha për të mirë. Jo të na në gjybja kur gjenë të na thot të preksha për të mirë. Hajt, afjanis. Hajt. Të preksha. A të preksha të udesha, të udeshe. Për të mirë pupa. Mashallah, mashallah. Pas ka rikleshi. Ku po dhem, pse po dhem, nal veç pak. A nuk e ti marak, mos u merë ti me fjale. Pupa nuk ta fal. Ha. Ma vjen mirë që po kërcen në ata. Pup, Allah hile. Ku këto na vërdzu. Këngëtari e më na bazot i hor. Pup, për parim, marja ingjizimin pikunrav. Ingjizim afrojo. Se po du me bo diçka. Stylingon e pupës, sepse ka me pyet diçka. Pikunrav. Hajde shko për pjet, kadal. Edhe durt edhe këta qafës edhe durt. Këshirja më i durt, sire janë e qipës, kalavesh. Pup, këtë të në vëzu edhe kamerma. Për jaune do kërcona, vëlla. E jërë dhe përcoj, Allah hile. Ngam, pup, ti je një showman, një këngëtar, je diçka që vërtet njerëzit ta kanë zili. Për moshën që kam, Sa vjeçar jo, pupa? e do vërtet ta them? Vërtet. Seriozisht? Ti bane llogarin. Po sa vjet i ki? Une jam martu në 19 vjeç. 19 vjet jam martu, në shmitër e ke lini qik, mas 12 mujve ka linde dhe qika tjetër, po ma pupa shto. Ti po duke si me qenë gru 7 zane pa dorume. Jo, normali pa dorushëm se ti pianist si në gjybja, e veshmi në gjybën, oj në gjybe, kur e ke bëjl me dinin, theke kur ka pas rabora mave. Une jam maj i madh se sa ti. Sovjetika, pupa, 1672-ën, pupa kurokon, një farfullat e madhe ka pas linjë. Jo, une kam linjë në vitin 1980. Këshyre, ti 1980? Po shërizon e zotit, mësë më prekë në tela. Qka je kanë të banë kur ke pas lindë?
Si që kam ba unë kur kam lind, Po, që e kanë të bë, kur të erdhë momenti me lind? kam dal në këtë dynja. Po që shdo dhe pup? Qashtu si që dha zoti. Si që ke dal ti, kam dal në unë. O pup, a e ma men kur je bosonet? A kuku, A nanaj. kukoj, normal se t'ka dhimt. Der që aty shkova. Jo, shkova, të nasylet të ku të bojna darsëm.